औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Gjithë falëndrimet dhe lavdrimet ja shprehim vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allah në falëndrojmë për çdo mirësi që na ka dhuruar, edhe vetëm prej Tij ndihmë kërkojmë për çdo nevojë që kemi, edhe vetëm nga Allahu Azza wa Jall kërkojmë ndihmë që të na ndihmojë që ta fitojmë xhennetin e Allahut Azza wa Jall. Edhe vetëm nga Allahu Azza wa Jall kërkojmë falje për mëkatet që i bëjmë. Gjithashtu i dërgojmë salavat dhe selam për shëndetjet tona, ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër dhe të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithëve atyre të cilët ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Elusim Allahun Azza wa Jall që edhe neve të na mundsoj që të jemi pasues të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, na mësoj për asaj diturisë që nuk e dim, na mundsoj që të punojmë me atë dituri që e mësojmë, dhe elusim Allahun Azza wa Jall që të na shtoje edhe më shumë diturinë. Shikues dhe ndëgjues të nderuar, sonte me emrin e Allahut Azza wa Jall do të flasim për xhennetin e Allahut Azza wa Jall. Do të shohim se çka ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për ata rob të cilët mundohen që në jetën e tyre ta respektojnë Allahun dhe ta respektojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do të shohim se çka ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për ata të cilët e falin namazin, e japin zakatin, për ata të cilët e agjërojnë muajin e shejtë Ramazanit, për ata të cilët kur kanë mundësi me shkuën haçën kryejnë këtë urdhën të Allahut Azza wa Jall, për ata të cilët i respektojnë prindrit e tyre, për ata të cilët largohen prej fjalëve të ndyta dhe të këqija, për ata të cilët largohen nga pirja e alkoolit, për ata të cilët largohen nga amoraliteti, për ata të cilët largohen nga krimi, edhe për ata të cilët largohen nga mendjemasia, nga përgojimi dhe nga shpifjet. Pra do të shohim se çka ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për ata të cilët veprojnë vepra të mira dhe largohen nga veprat e këqija, për arsye se çdo njeri, çdo besimtar i cili e bën një vepër në këtë dynja, ai do e mos duhet që të shpërblehet për atë vepër që e ka bën. Për këtë arsye, nëse robi e bën një vepër në këtë dynja edhe pret shpërblim prej pronarit të tij apo nga dikush në këtë dynja, gjithashtu edhe besimtarët të cilët bëjnë vepra të mira në këtë dynja, janë ata të cilët presin se një ditë shpërblimet për veprat e tyre që i bëjnë do t'i marrin nga ana e Allahut Azza wa Jall. E a ka dikush më mirë? A ka dikush që mundën me shpërblyje më mirë se sa Allahu Azza wa Jall? Për këtë arsye inshallah, në dersin e sonshëm do të tregojmë se çka ka përgatitur Allahu Azza wa Jall për veprat të mira në ditën e gjykimit në xhennetin e tij. Thot Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim: "Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz." Tha i cili shpëton prej zjarmit të xhehenamit, ai i cili shpëton prej zjarmit të xhehenamit dhe e fiton xhennetin e Allahut Azza wa Jall, tha ky është ai i cili ka fituar, tha ky është fitimtari i vërtet. Gjithashtu, sa i përket xhennetit, thot Allahu Azza wa Jall: "Walladhina sabaru ibtigha wajhi rabbihim." Tha sa i përket atyre të cilët kanë bën sabër kur ishin këtë dynja, sa i përket atyre të cilët bën sabër për me i bën ibadet Allahut Azza wa Jall, për arsye se ibadetet nuk mundin me u bën pa pas sabër. Nëse nuk ke sabër, nuk mundësh me bën namaz. Nëse nuk ke sabër, nuk mundësh me agjërua muajin e shenjtë Ramazanit. Nëse nuk ke sabër, nuk mundësh me bën haxhin. Nëse nuk ke sabër, nuk mundësh me i respektua prindrit e tu. Nëse nuk ke sabër, nuk mundësh me u sjell mirë me njerëzit. Për ato Allahu Azza wa Jall po thot: "Walladhina sabaru ibtigha wajhi rabbihim." Tha vërtet ata të cilët
kanë bon sabër në kur ishin këtë dynja, duke bon shumë vepra të mira dhe duke pas qëllim me banje në këtyne veprave knatësinë e Allahut azza wa jall. Tha Allahu azza wa jall: "Wa aqamus salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya." Dhe ata të cilët e falin namazin, edhe ata të cilët shpenzojnë prej pasurisë që ne ju kemi dhuruar atyne në këtë dynja, tha shpenzojnë pasurinë e tyne sirran wa alaniya, tha shpenzojnë pasurinë msheftas dhe haptas, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, tha dhe veprat e këqija kur gabojshin jetën e tyne, tha e kompenzojshin dhe bojshin veprat e mira në mënyrë që mju shlyje veprat e këqija. Tha Allahu azza wa jall: "Ulaika lahum uqbad dar." Tha këta, për këta tha ka mu kanë, tha dera e fundit dhe shtëpia e fundit. Tha për këta do t'jetë shtëpia e ahiretit. Për këta Allahu azza wa jall e ka përgatit gjennetin e tij. Pastaj Allah tha: "Jannati adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim." Tha Allahu azza wa jall, për ata që bën sabër, e falën namazin, edhe shpenzuan rrugën e Allahut azza wa jall natën dhe ditën, tha për këta do të jetë shtëpia e fundit edhe xhenneti i Allahut azza wa jall. Tha xhenneti adn, me të cilin aty kanë me hi ata, tha dhe kanë me hi njerëzit e mirë prej baballarëve të tyne, edhe prej bashkëshorteve të tyne, edhe prej pasarzëve të tyne. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Tha Allahu azza wa jall, edhe melaqet do të hinë të këta njerëzit e mirë, melaqet do të futen të këta njerëzit e mirë, do t'i përgëzojnë, do t'i përshëndesin dhe do t'i përgëzojnë për veprat e mira, edhe për shpërblimin që e kanë marë prej anës Allahut azza wa jall. Edhe melaqet do t'i përshëndesin banorët e xhenetit dhe do t'ju thënë: "Selamun aleikum bima sabartum." Tha paqja qoftë mbi ju, paqja qoftë mbi ju, ju lumt juve, të cilët bat sabër kur ishin në dynja, bat sabër ndaj çdo sprove që ju pat godit kur ishin në dynja. Fa ni'ma uqbad dar, sa shtëpi të mrekullueshme që e kini ju në xhennetin e Allahut azza wa jall. Pra kështu me laqet, po i përshëndet kanë besimtarët, po i përshëndet kanë sabërlit në xhennetin e Allahut azza wa jall. Për këtë arsye dëgjues dhe shikuesin nderuar, kur të përshëndetesh me selam, mos thuj siç thënë disa ignorant, pse më përshëndetesh me përshëndetje arabe, për arsye se selami nuk është përshëndetje arabe, po selami është përshëndetje e muslimanëve, për arsye se ata arabt, të cilët janë krishterë, ata nuk i thënë njëri tjetrit selam aleikum. Pse nuk i thënë? Për arsye se ata e dinë se selamu aleikum është përshëndetje islame, nuk është përshëndetje arabe. Pra për këtë arsye, kur të përshëndetesh me selam, thuj wa aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Për arsye se ai që të përshëndet me selam, ai ta don paqen ty dhe ta don të mirën ty, dëshiron që të jetosh në paqe, e nuk dëshiron që të jetosh me mërzinë dhe me fatkeqësi. Pra kjo është selami që e kemi në dinin e Allahut azza wa jall. Gjithashtu arabët, kur në jetën e tyne, i kanë përshëndetjet e tyne, e nuk kanë sekret përshëndetjen me selam. Mirë po fjala selam aleikum është përshëndetje islame, përshëndetje, selam aleikum, do të jetë edhe përshëndetje e banorëve të xhennetit. Për këtë arsye, mundohu që ta praktikosh këtë vepër, që inshallah, ku ta praktikosh këtë vepër, do t'ja shohësh hajrin kësaj vepre edhe në këtë dynja. Allah do ta bëjë jetën e qetë, edhe inshallah do të fitosh shpërblimet të Allah, edhe do ta fitosh xhennetin e Allahut azza wa jall, edhe inshallah edhe në xhennet do të jesh nga ata që do të përshëndetesh prej anës së melaqeve me assalamu aleikum wa rahmatullah. Pra kështu Allahu azza wa jall na tregon se Allahu e ka përgatit xhennetin për njerëzit e mirë, për ata që bëjnë sabër edhe e falin namazin. Gjithashtu, sa i përket xhennetit, transmeton Imam Tirmidhiu, Sheikh Albani e ka vërtetuar këtë hadith nga Ebu Huraira, Allahu qoftë i kënaqur me Ebu Hurairën, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men khafa adlaj wa man adlaj balagha al-manzil."
Tha pejgamberi sasam, ai cili frigohet, tha ai cili frigohet, tha nisët herët. Ti nëse frigosh, se ndoshta su në zonsh autobusin mëngjes, apo kur kje me shkue, çka ndodh me ty? Ti nisësh para kohës, nëse kje një punë shumë më rëndësi, dalish ndoshta gjysore para kohë, pse? I marish kretë se bepat që me dalë para kohë, për arsye se thush, me bëmem ik ky tren apo ky autobus, atëherë ndoshta unë nësë në zonë, dhe mjet një punë shumë rëndësishme pa në krye. Për këtë arsye vlla dhe motër e ndershme, ty me tik xheneti Allahut, a e din që me tik xheneti nuk është dënim vetëm se të ka ik xheneti Allahut azza wa jall, po nëse të ikën xheneti, ty domethënë të pritet me të kapluar zjarmi i xhehenamit. Për këtë arsye ke kujdes. Pejgamberi sa më tha, ai i cili frigohet, tha nisët herët, tha ai i cili nisët herët, tha do të amrinje cakin ku po do të me shkue. Tha i cili frigohet nisët herët, tha e nëse nisët herët, tha do të amrinje cakin ku po do të me shkue. Për këtë arsye, nëse ti e dën vërtet xhenetin e Allahut, nëse ti vërtet e kje synim xhenetin e Allahut, mos prit me plagë dhe me bën punë për xhenetin e Allahut azza wa jall. Por jo, nisja sa më i ri, që të bëjsh vepra që ta fitojsh xhenetin e Allahut azza wa jall. Pastaj tha pejgamberi sasam, ela inna sil'ata Allahil ghaliye, tha e dini tha, se artikulli Allahut është i shtrenjtë. Tha e dini se artikulli Allahut është i shtrenjtë. Tha e artikulli Allahut, tha është xheneti Allahut azza wa jall. Artikulli Allahut është xheneti Allahut azza wa jall. Allahu artikullin e ti e ka qitë në shitje, edhe Allahu azza wa jall jo ka shitë robëve ti artikullin e ti, e robët e ti, nëse janë të menqët, din me ble xhenetin e Allahut azza wa jall. Thot Allahu në Kur'an i Kerim, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Tha Allahu azza wa jall, tha Allahu është ai i cili ja u jep besimtarëve, ata të cilët dojnë me ble xhenetin e Allahut, ja u jep mundësinë se si me ble xhenetin e Allahut azza wa jall. E si besimtarët e blejnë xhenetin? Tha Allahu azza wa jall, besimtarët e blejnë xhenetin e Allahut me trupat e tyre dhe me pasuninë e tyre. Allahu tha, besimtarët e blejnë xhenetin e Allahut me trupat e tyre dhe me pasuninë e tyre. Pra me trupat e tyre, duke i bën namaz Allahut, me trupat e tyre, duke agjeruar muajin e Ramazanit, me trupat e tyre, duke shkuar në hax, me trupat e tyre, duke luftuar në luftë në rrugën e Allahut azza wa jall. Ndërsa me pasuninë e tyre, Allah me pasuninë e besimtarëve, ja u shet besimtarëve xhenetin dhe besimtarët e blejnë xhenetin e Allahut azza wa jall. Si ashtu, e blejnë duke e dhënë zakatin, e blejnë duke e dhënë sadakatul fitrin dhe duke dhënë sadaka, e blejnë xhenetin e Allahut duke shpenzuar parë për me shkuar me krye haxhin, urdhnin e Allahut azza wa jall, dhe e blejnë xhenetin e Allahut duke shpenzuar prej pasurisë e tyre në luftë në rrugën e Allahut azza wa jall, edhe për me përhap fjalën e Allahut azza wa jall. Pra kështu Allahu po tregon se artikulli Allahut është i shtrenjtë, artikulli Allahut është xheneti Allahut azza wa jall, që Allahu e ka qitë në treg, edhe a ka thot, a ka kush që don me ble artikullin tem, që është artikulli më i mirë që ekziston, pra xheneti Allahut azza wa jall. Gjithashtu, sa i përket xhenetit që Allahu azza wa jall e ka përgatit për besimtarët, thot Allahu në Kur'an i Kerim, fela tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allahu azza wa jall i përshkruan disa robëti që i bëjnë ibadet Allahut natën. Thot Allahu azza wa jall, tha janë disa robë të mirë të mi, tha të cilët, tha i lanë shtratët e tyne, tha edhe ngrihen në rësirën e natës, edhe i bëjnë namaz Allahut azza wa jall gjatë natës, tha Allahu azza wa jall, edhe gjithashtu,
ata robt janë të cilët kur del dita, ata shpenzojnë rrugën e Allahut Azza wa Jall. E Allah po thot, a mendoni se këta që po mbojnë namaz natë, edhe këta që po japin sadaka ditën, apo mendoni se Allahu i lën pa i shpërblyje këta? Por jo, po cili është shpërblimi që Allah do t'i shpërbleje? Tha Allahu Azza wa Jall, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Tha Allahu Azza wa Jall, tha askush nuk e din pos Allahut, askush tha nuk e din pos Allahut, se çka ka përgatit Allahu për ata, se çka ka përgatit Allahu që mja u knaqë syt atyne, për shkak se ata e bëjshin namaz natë edhe jipshin sadaka dite. Pra kështu Allahu Azza wa Jall tregon se të mirat që Allah i ka përgatit për besimtarët në xhennetin e tij, askush nuk i din pos Allahut se çfarë të mira ka përgatit Allah për banorët e xhennetit, por ata që janë lodhur në këtë dynja për Allahun Azza wa Jall. Gjithashtu transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e transmeton këtë hadith prej anës Allahut Azza wa Jall. Ka thënë Allahu Azza wa Jall, a'dadtu li ibadi salihin, tha kam përgatit, Allah thot, kam përgatit në xhennetin tim për rob të mi të mirë, tha ma la aynun rat, tha që syni nuk e ka pa asnjëherë një gjatë tillë se çka ka përgatit Allahu për robët e tij në xhennetin e tij. Tha edhe wala udhunun sami'at, tha edhe veshi i njeriut s'ka mund me ndëgjue dënjëherë se çka ka mund me përgatit Allahu Azza wa Jall për robët e tij të mirë në xhennetin e tij. Tha pejgamberi sasem, wala khatar ala qalbi al-bashar, tha edhe as mundish me parafitërue se çka ka përgatit Allahu Azza wa Jall në xhennetin e tij për robët e tij të mirë. Pra kështu pejgamberi sa po na tregon këtë hadith dhe po na thot se Allahu Azza wa Jall ka përgatit në xhennetin e Allahut aso gjona që synin këtë dynjë s'mundën me i pa dhe si ka pas njëherë, veshi s'mundën me ndëgjue se çka mundën me pas në xhennetin e Allahut, edhe as mësh me parafitërue se çka ka mund Allahu Azza wa Jall me përgatit për ty në xhennetin e Allahut. Çdo shembull i mirë që mundën me të ardhë në këtë dynja, vendi më i bukur dhe vendi më i mirë, apo diçka më e bukur dhe më e mirë në xhennetin e Allahut, nuk mësh me parafitërue se si Allahu Azza wa Jall çka ka mund me përgatit për ty, për arsye se nuk ka gjuhë që mundën me i përshkruet mirat e Allahut Azza wa Jall. Nuk ka gjuhë edhe nuk ka diçka që mundën me i përshkruet mirat e Allahut Azza wa Jall. Për ato Allahu Azza wa Jall, kur i përshkrujti, kur i ulsët e xhennetit, çka tha Allahu Azza wa Jall? Allahu tha se brendësia e ulsëve të xhennetit, tha janë tha prej mendafshit më të butë, tha brendësia e ulsëve të xhennetit, tha janë tha prej mendafshit më të butë. Pse Allahu e ka përshkruajt brendësinë e ulsëve të xhennetit me mendafshin më të mirë? Për arsye se s'ka qysh me u përshkrue e jashtë mjekulltukeve të xhennetit, për arsye se nuk ekzistojnë ato në këtë dynja, vetëm Allahu Azza wa Jall e din se çka ka përgatit për robët e tij të mirë. Gjithashtu, sa i përket mirësive të xhennetit, sa i përket kënaqësive të xhennetit, Allahu Azza wa Jall thot në suratun Nisa, wa man yuti'i Allaha war rasul, tha i cili respekton Allahun dhe të dërguarin e tij, fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tha Allahu Azza wa Jall, tha ata të cilët e respektojnë Allahun dhe ata të cilët e respektojnë pejgamberin sa tha Allahu Azza wa Jall, tha ata që respektojnë Allahun dhe pejgamberin sa tha ata do të jenë në xhennetin e Allahut me pejgamber të Allahut, do të jenë me siddiqat, tha do të jenë tha me dëshmorë dhe do të jenë me njerëzit e mirë, pra vlla dhe motër e ndershëm. Dhe me thanë, a ka mirësi më e madhe se me jetu me një vend me të cilin nuk mungon asgjë,
edhe brenda ati vendit ku po jeton, mos me pas njerëz jo të mirë, pra mirësi prej mirësive të mëdha, që do t'i kenë besimtarët në xhennetin e Allahut, është se ata do të jetojnë me pejgamber të Allahut. Por ato është pyet njëri prej të parëve tonë dhe i është thonë, a na përshkruan pak xhennetin? A na përshkruajsh pak xhennetin e Allahut azza wa jall? Përgjigjet dhe thot, tha mjafton, tha se në xhennetin e Allahut është i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Tha mjafton, tha, mos me pas qetër shpërblim xhennetin e Allahut. Tha vetëm pse kije me jetue me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kije me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kije me pas këshi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tha mjafton, tha si shpërblim për ty në xhennetin e Allahut azza wa jall. Por ato prej të mirave që do t'i shijemi inshallah në xhennetin e Allahut azza wa jall është se do ta shohim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të jetojmë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të jetojmë me pejgamber të Allahut, do të jetojmë me njerëzit që s'kan xhelozi, që s'kan urrëtie e kështu me radhë, edhe do të jetojmë me dëshmorë dhe njerëzit e mirë. Pra mjafton vetëm ky si shpërblim, edhe pse Allah nuk e ka lënë me kaq. Allah ka përgatitur edhe të mirat shumë të në xhennetin e tij, të mirat që syni si ka pa në këtë dynja, veshi si kanë dëgjue dhe smujshme e parafityrue se çka ka në xhennetin e Allahut azza wa jall. Gjithashtu, prej të mirave që Allah i ka përgatitur dhe do t'ja mundsojë mi shiju banorëve të xhennetit është, thot Allahu azza wa jall, wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Tha banorëve të xhennetit, tha do t'ja u hekim, tha urrëtien prej zemrave tyne. Tha banorëve të xhennetit, do t'ja u hekim xhelozin dhe urrëtien prej zemrave tyne. Pra ata që janë në xhennet, edhe nëse kanë pas pak xhelozin këtë dynja, edhe pse janë munduar me pas pak, ndoshta kanë pas urrëtien këtë dynja, në xhennetin e Allahut s'ka xhelozi, s'ka urrëtie dhe s'ka gjëna negative. Pastaj tha Allahu azza wa jall, tha në xhennet nuk do ta kenë vetëm këto, mirë po tha në xhennet, tha do të kenë te gjërimin tahti el anhar, tha do të kenë lumenj në të cilët aty do të kenë kopshte, në të cilët rrjedhin lumenjt, tha Allahu azza wa jall, dhe banorët e xhennetit do ta falenderojnë Allahun azza wa jall për këtë gjendje që gjendën, edhe do të thënë elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Tha do të thënë falënderimet i takojnë Allahut azza wa jall, i cili na mundsoi mi shiju këto të mira, edhe i cili na udhëzoi neve, edhe nëpërmjet udhëzimit na i arritëm këto shpërblime. E mos na kishte udhëzuar Allahu azza wa jall, ne nuk do të mundshna me arrit këto shpërblime. Për këtë arsye vëllezër dhe motra të ndershme, kur ta falni namazin edhe kur ta lexoni elhamin, dini se ajeti që thoni ihdinas siratal mustaqim, ju thoni o Zoti jon, na udhëzon rrugën e drejtë, siratal ladhina an'amta alejhim, në rrugën e atyre të cilët ti ju ke dhënë mirësi të shumta. Pra në elham, ju i lutnu Allahut, namazi nuk është me kryer randin, po namazi është se ti kje nevoj për Allahun, edhe kje nevoj me fitua xhennetin e Allahut azza wa jall, edhe me mrin këtë gjendje, me falenderua Allahun xhennetin e tij. Për ato, fale namazin me knatësi dhe me bindje dhe me përkushtim, duke ja kërkua Allahut, që Allah me të zue, e inshallah kur të zon Allah të orienton dhe të inspiron se çka do të me vepruat në këtë dynja në mënyrë që me arrit xhennetin e Allahut azza wa jall. Pra kështu Allah na tregon Kurani Kerim dhe na thot se banorët e xhennetit janë ata të cilët s'kan urrëtie dhe s'kan xhelozia dhe do ta falenderojnë Allahun azza wa jall për mirësitë e mëdha. Gjithashtu sa i përket xhennetit që Allah e ka përgatitur për besimtarët, ju sigurisht e keni pa, edhe keni dalë dhe keni shetit, ata të cilët i kanë pa, parqet e ndryshme në këtë dynja. Një park nuk llogaritet ndoshta shumë park i mirë, por derisa ai park nuk e ka lumin që i rrjedhën mesin atij apo në anën e atij parkut. Pra gjithashtu, domethënë, për mu për krye një park, atëherë është mirë që me pas lumin. Për ato Allahu azza wa jall
ka përgatit kopshten gjennetin Allahut Azza wa Jall për besimtarët edhe ka bërë që në mesin aty në kopshteve të rjedhin lumejt që besimtarët të kanë komoditet dhe të kënaqen gjennetet e Allahut Azza wa Jall. Tha Allah në surat Muhammed, tha mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun. Tha shembulli gjennetit që Allahu e ka përgatit për të devotshmit. Shembulli gjennetit që Allah ka përgatit për të devotshmit. Për ata Allah ka thonë, e kemi obligua gjerimin mu bëj devotshëm, për arsye se ne kemi përgatit gjennetin për ata që bëhen të devotshëm. Allah tha se ta kemi obligua gjerimin në mënyrë që ti mu bëj devotshëm, për arsye se na e kemi përgatit gjennetin për ata që bëhen të devotshëm. Tha Allah Azza wa Jall, shembulli gjennetit që e kemi përgatit për të devotshmit, tha është, thanë ta ka, fiha enharu min ma'in ghairi anis, tha në to kopshte, tha ka lumej prej ujit me të cilin nuk e ndryshon ngjyrën e tij, pra nuk ndotet ai uji, çdo herë e ka ngjyrën e mirë, edhe ai nuk ndotet. Pastaj tha Allah Azza wa Jall, wa anharu min laban lam yataghayyar ta'mu. Tha Allah Azza wa Jall, tha në gjennetet për besimtarët që do të shpërblim, tha kemi përgatit, tha lumej prej qumshtit që nuk e ndryshon shijen. A ke ndëgjue helbeten këtë dynja, se ka dëni lumë i cilin atë lumë rrjedh qumshti. Për ato pejgamberi sa më tha, Allahu Azza wa Jall ka përgatit në gjennetin e Allahut gjona që syni si ka pa në këtë dynja, veshi si ka ndëgjue, edhe smujshme e parafitërue se qka ka në gjennetin e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jall, tha për besimtarët, për punë mirët, tha kemi përgatit, tha edhe një lumë tjetër në gjennetin e Allahut. Tha wa enharu min khamrin ledhetin lisharibin, tha kemi përgatit, tha edhe lumej në gjennetin e Allahut, lumej prej alkoholi, të cilët janë të këndshme për ata që i pinë, edhe nuk është alkoholi si alkoholi dynjas, pra nuk është alkohol që të dehen për ata të cilët pinë alkohol në këtë dynja, s'kan me pi prej këti alkoholin gjennetin e Allahut Azza wa Jall, ndërsa ata të cilët e lën alkoholin në këtë dynja, Allahu do t'ja mundsoje mu kënaq me këtë alkoholin në gjennetin e Allahut Azza wa Jall, i cili nuk de edhe i cili vetëm Allahu e din shijen e këtij që vetëm ai din çish me përgatit, për arsye se ne nuk mujmë me i përshkruat mirat e Allahut Azza wa Jall. Për ata tha Ibn Qayyim el-Jauzi, tha si mujmë tha ne me i përshkruat mirat e Allahut, kurse Allahu me duart e tij ai ka përgatit ato të mira. Si ka mundësi robi me i përshkrua mirësit e Allahut, kurse Allahu me duart e tij i ka përgatit mirat e tij në gjennetin e tij. Pra kështu Allahu Azza wa Jall i ka përgatit lumejt e gjennetit për besimtarët, edhe lumi i katërt që është përmend që do të jetë lumë në kopshtet e gjennetit, thot Allahu Azza wa Jall, wa anharum min asalin musaffa, tha në gjennetin e Allahut, tha do të kete, tha dhe lumej prej qumshtit, tha në gjennetin e Allahut, do të kete, tha dhe lumej prej qumshtit të kluar. Pra kështu Allahu Azza wa Jall i ka përgatit lumejt në gjennetin e tij për ata të cilët lodhen pak për Allahun këtë dynja. Pra kështu Allahu na tregon edhe thot se çka ka përgatit në gjennetin e tij, dhe thot walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. Gjithashtu Allah thot se në këto kopshte nuk ka vetëm lumej, tha po në këto kopshte ka prej cilit llojit frutave të kini dëshirë me ngranë. Tha në gjennet, në kopshtet e gjennetit, tha jashtë të lumejve edhe jashtë të mirave të shumta të Allahut që ka përgatit Allahu Azza wa Jall, tha edhe kini çdo lloj fruta, cilin lloj të frutit ta duash, vetëm çkon mendje ty, edhe Allahu Azza wa Jall ka përgatit shërbëtor që ata të shërben ty, vetëm ty mendja si të shkoje, pa u lodh dhe pa lëviz. Pra kështu Allahu Azza wa Jall i ka përgatit mirat për robët e tij. Gjithashtu sa i përket mirave të gjennetit,
që Allah i ka përgatit në gjennetin e ti. Transmeton Imam Bukhariu nga Ebu Hurajra, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu me këtë hadith na tregon për pemët e gjennetit që Allah i ka përgatit në kopshtet e gjennetit. Tha pejgamberi sallallahu, tha inne fil gjenneti shajaratun yastadhillu rakibu fi dhilliha 100 sana. Tha pejgamberi sallallahu, tha në gjennetin e Allah, tha janë disa pemë, tha janë disa pemë, tha që të mëdhaja janë ato pemë, tha sa që një ropë tha me hecë 100 vjetë në hijen asaj pemës, tha nuk mundën me i dalë në skaj. Tha në gjennet tha janë disa pemë, tha me të cilët, tha me hecë 100 vjetë në hijen në asaj pemës, tha nuk mujsh me i dalë në skaj. Për ata tha Allah, tha pejgamberi sësëm, tha nëse do një lexon e fjallën e Allah, që Allah edhe në Kurani Kerim e përmendën lidhje me këtë pemë dhe thot, wa dhilli me mdut, tha dhe hijet e zgjatura në gjennetin e Allah, tha do të ketë hijet e zgjatura, pra dhe më thonë do të ketë pemë gjata, edhe njerëzit në hijen e këtyne pemëve mundin me hecë 100 vjetë në gjennetin e Allah azza wa jall. Gjithashtu, sa i përket gjennetit që Allah e ka përgatit, ndoshta njëri thot, edhe në këtë dynjë ka disa njerëz janë të pasur, edhe ata e kanë pas gjennetin edhe në këtë dynjë, për arsye se ata kerrat më të mirë i kanë, aeroplanat i kanë, villat i kanë e kështu me radhë. Ata ndoshta këto i kanë, mirë po, tash do ta bëjmë një pyetje, edhe shikone sa i posedojnë ata këto gjona në gjennetin e Allahut azza wa jall. Transmeton Imam Muslimi nga Ebu Hurajra, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha banorët e gjennetit kur të hinë gjennetin e Allahut, tha do të kënaqen kënaqësi pas kënaqësisë. Tha banorët e gjennetit, tha kur të hinë gjennetin e Allahut, tha nuk janë gjithë të kënaqen një qas dhe pastaj do të lodhen dhe do të dëshpërohen dhe do të mërziten, por jo, tha do të kënaqen kënaqësi pas kënaqësisë. Sa të hargjohet një kënaqësi, tha vazhdon kënaqësia tjetër. Gjithashtu tha pejgamberi sa banorët e gjennetit tha nuk kanë mërzia. Ata pasanikat tu që i përmende, që thaje se ka edhe në këtë dynjë, a kanë mërzia, ata i kanë pasanit, ama kryet këtë gajle e kanë ata, zamrat kretë branga i kanë ata, anë gjennetin e Allahut s'ka branga dhe s'ka mërzi. Pastaj tha pejgamberi sasam, tha banorët e gjennetit, tha petkat e banorëve gjennetit, tha kur nuk vjetrohen, tha banorët e gjennetit, tha kur tha petkat e tyne nuk ju vjetrohen, ato i do më thonë gjdo herë që vishën, janë sikur me i pas vesh për herë të parë. Gjithashtu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po ju bon selam aty në pasanikeve të dynjase, po ju thot, o ju pasanike, ju që Allah ju ka thonë aftësi me fitu e pasanin këtë dynja, edhe me u bon të pasën këtë dynja, bonu të men që tër ju, që ta fitoni edhe gjennetin e Allah të zëvëgjel, për arsye se ndoshta në këtë dynja ju kini pasani, s'ju mungon asgjë, po ja që më plaknu dhe dhe më thonë ju shkon pasania juj edhe ju shkon jeta juj edhe nuk mundi për gjithmonë me ishi ju ato të mira që Allah ja u ka dhurue, për arsye se kur ti bëje pasaniku 40 vjet apo 50 vjet, tensioni nalt, gjaki nalt, sun pe haket pem dhat pem, se sheqerit diçka po më paraqitet edhe po do të ruam se së mbo flen natën e kështu më radhë. Pra kështu janë dhe me thonë të mirat e kësaj dynjoje, ndërsa në gjennetin e Allahut s'ka gjaki nalt, s'ka shtresi, s'ka sheqeri, edhe nuk kam plakje në gjennetin e Allahut azza wa jall. Për ato tha pejgamberi sasam, tha në gjennet, tha nuk kanë mu në plak, tha njerëzit as njëherë, tha do t'jesin të ri, dhe me thonë, edhe as njëherë nuk kanë mu plak, sa ka mu kanë mosha e banorëve të gjennetit, që do t'jenë gjennetin e Allahut azza wa jall. Transmeton Imam Tirmidhiu nga Muadh ibn Jabali, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha se banorët e gjennetit kur të hinë gjennetin e Allahut azza wa jall, tha do t'jenë në moshën 33 vjeçare. Tha banorët e gjennetit, tha kur të hinë gjennetin e Allahut, tha do t'jenë në moshën 33 vjeçare.
Pra në moshën 33 vjeçare, kur je kanë këtë dynjo, në të mosh, dhe më thonë do t'jesh në gjennetin e Allahut Azza wa Jall. Për arsye se njëri në moshën 33 vjeçare është më i fuqishëm, as nuk është dhe më thonë i ri i dobët, as nuk është në mosh i thyet, po është në të mosh. Për ato, pejgamberi sa ka thonë, se ummeti pejgamberi sa jeton mes 60-ve dhe 70-ve, që i bjerë se mosha 33 vjeçare është gjysa e kësaj që jeton ummeti pejgamberi sa. Për ato është thonë, edhe pse nuk e dim sa është e vërtet, mirë po mendoj se ja vlen me përmend. Për ato është thonë, se njerëzit, pra është thonë shkencëtarisht, se njerëzit deri në moshën 33 vjeçare, gjatë jetës tyne duke hecë, dhe me thonë e kanë zbuluar dhe është thonë, se ata çdo herë vinë duke u forcue, ndërsa mas moshës 33 vjeçare vinë duke u dobësue deri në moshën 60 apo 70 vjeçare. Pra deri në moshën 33 vjeçare njëri vjen të forcue, e mas moshës 33 vjeçare vjen duke u dobësue. Por ato banorët e xhennetit janë në të moshën ku njerëzit e arrin kulmin e forcës dhe kulmin e mirësive. Pra kështu Allahu ka bën që burrat në banorët e xhennetit do të jenë moshën 33 vjeçare, ndërsa thuhet se gratë që do të jenë banorët e xhennetit thuhet se është thonë që janë moshën 18 vjeçare. Pra kështu pejgamberi na tregon me argumente se çfarë moshe do të kenë banorët e xhennetit. Gjithashtu ata që do të jenë moshën 33 vjet, mas një viti ose mas një kohë, nuk do të bëhen 34, s'ka mju hyp sheqeri apo tensioni, as s'kan me pas muje, as zemrës, as dvesh gvas të mushknive, kështu më radhë, pa ata do të jenë të shëndosh, edhe nuk do të anin as njëherë ndë një dhimje, ndë një smujes në gjennetin e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu, sa i përket banorëve të gjennetit, sa do të jetë gjatësia e banorëve të gjennetit, transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se gjatësia e banorëve të gjennetit do të jetë, thot sa ka qenë Adami alayhis salam kur është krijuar. Gjatësia e banorëve të gjennetit do të jetë 60 kuti, pra i bjera përsisht 27 metre, do të jetë gjatësia e banorëve të gjennetit. Ndoshta njëri çuditë do thotë, a thu që shkemi mu konë, sa të mdhajt, tash sa të vojlit, ndoshta nuk të do kemi të mirë dhe të dokshëm. Jo vlla dhe motër e ndershme, e kanë bon një analizë dhe një studim, dhe e kanë bon një njeri, sa ka qenë Adami alayhis salam, dhe e kanë pasë, dhe me thonë, është forma ma e bukur, por arsye se Allahu kër e ka kriju Adamin alayhis salam, e ka kriju në formën më të mirë dhe në formën më të bukur. Për ato, kretë njerëzit janë këtë madhësi, edhe nuk do të ndish as një tro, se je i madhë, edhe nuk je në formën e mirë, për kundrazi, do të jesh në formën më të mirë, si që ka kriju Allahu Azza wa Jall, babën tënd Adamin alayhis salam, edhe nënën tënde Havën alayhis salam. Gjithashtu, sa i përket banorëve të gjennetit, transmeton Imam Buhariu nga Ebu Hurajra, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përshkruan banorët e xhennetit që hinë xhennetin e Allahut dhe thot grupi i parë që do të hijen xhennetin e Allahut, tha janë grupi më i mirë, tha fytyrat e tyne, tha i kanë tha sikur hana kur është e plot, tha fytyrat e tyne ndriçojnë tha siç ndriçon hana kur është e plot, tha ndërsa tha ata tha që vinë mas atyne, tha ju ngjajnë atyne yjeve që shëndritin shumë. Tha pejgamberi banorët e grupi i parë prej banorëve të xhennetit që futet në xhennetin e Allahut Azza wa Jall, tha fytyrat e tyne, tha ju ngjajnë tha sikur hanës plot, tha ndriçojnë tha si hana e plot, ndërsa grupet tjera që vinë pas tyne dhe që janë afër grupit parë, tha janë tha sikur ata yjet që shëndritin shumë. Pastaj tha pejgamberi tha banorët e xhennetit, tha kanë mendje vetin mes njëri tjetrit, tha sikur mu kanë tha një zemër, tha banorët e xhennetit, tha janë vetin me njëri tjetrin, tha sikur mu kanë tha vetvetja e tyne, pra nuk e xhelozojnë njëri tjetrin, e dojnë njëri tjetrin
ashtu siç e den vetveten e tyne. Dhe domethënë, për këtë arsye, nëse je si një trup, atëherë edhe tjerit nëse e njeh knatësinë, edhe ti do ta njihsh ato mirësi që ata do t'i shijojnë. Gjithashtu dha pejgamberi sa tha banorët e xhenetit, tha nuk e urrejnë njëri tjetrin, nuk e xhelezojnë njëri tjetrin, tha dhe banorët e xhenetit. Banorët e xhenetit tha, do t'i kenë tha ka 2 gra në xhenetin e Allahut azza wa jall. Tha banorët e xhenetit, tha do t'i kenë ka 2 gra në xhenetin e Allahut azza wa jall. Për ata, ndoshta dikush prej grave xhelezon, se si bashkëshorti i saj do t'i ketë 2 gra, mirë po mos u mërzit, për arsye se nëse Allahu azza wa jall e ka bën kader që ti me hin xhenetin e Allahut bashkë me bashkëshortin tënd. E para, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se nëse burri dhe gruaja hin bashkë në xhenetin e Allahut azza wa jall, tha Allahu ka me ndriqua atë gruan, edhe ka me heshua dhe ka me zbukurua, edhe ka me ba matë mirë se sa 40 hyri xhenetit e Allahut azza wa jall. Pse ka me ba kështu Allah? Për hatër të ibadetit që ajo grua e ka ban këtë dynja, Allahu azza wa jall ka me zbukurua dhe ka me heshua, edhe ka me ba ma të bukur dhe ma të mirë se sa 40 hyri prej hyrive të xhenetit. Gjithashtu pejgamberi sa më ka thonë se burri kur të jetë në xhenetin e Allahut me 2 gra, tha ato 2 grat, tha nuk e xhelezojnë njëna tjetrën, tha edhe ato, tha është interesant, tha jo gruaja, gruaja që e ka pas në këtë dynja, tha e bën jetën me bashkëshortin e saj në xhenetin e Allahut, tha edhe hiç mendon se bashkëshorti i saj vetëm ato e ka grua, tha edhe ajo gruaja tjetër, tha e nin, tha e shijon jetën me bashkëshortin e saj, tha edhe ajo, tha nuk e din, tha se bashkëshorti e ka edhe një grua, jo pse mshevët, pa Allahu e ka bën atë mënyrë, në xhenetin e tij që mund një komod gratë, edhe gjithashtu pejgamberi sa më tha më herët, tha sa Allah ka përgatit në xhenet gjona që syni si ka pa, veshi si ka ndëgjue, edhe s'mush me e parafitërue. A mush me e parafitërue në këtë dynja një burr që i ka 2 gra, edhe të 2 grat, dhe me thonë, nuk e njën se bashkëshorti i saj e ka edhe një grua tjetër, por jo, kështu dhe me thonë ekziston vetëm xhenetin e Allahut azza wa jall, edhe s'ka xhelozi, edhe s'ka urrëti atje, edhe bashkëshortja do të jetë e lumtur për arsye se në xhenet nuk ka diç tjetër për pos lumturisë. Pra kështu pejgamberi sa na përshkruan banorët e xhenetit, gjithashtu sa i përket grave të xhenetit, që do të shoqërojnë bashkëshortët e tyre në xhenetin e Allahut azza wa jall. Sa janë të bukur ato dhe çfarë bukurie kanë. Transmeton Imam Buhariu nga Enes ibn Malik, thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me qit një grua të xhenetit, me qit një grua të xhenetit në këtë dynja, tha do ta ndriçonte tha krejt çka ka mes qiellit dhe tokës. Tha me nxjarr një grua prej xhenetit, edhe me qit në këtë dynja, tha do ta ndriçoje çka ka mes qiellit dhe tokës, për shkak të bukurisë madhe që e ka gruaja në xhenetin e Allahut azza wa jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha shamia apo kupola që e ka bashkëshortja në xhenetin e Allahut azza wa jall, tha është më e mirë se sa dynjaja dhe çka kanë ta. Tha vetëm shamia e grave të xhenetit apo kurora e grave të xhenetit, tha domethënë është më e mirë se sa dynjaja dhe çka kanë ta. Për këtë arsye, këtu ju bëjmë selam atyne, të cilët ndoshta për kadere të ndryshme s'kan mund më u martuan këtë dynjë, ju thojmë se mos u mërzitni, për arsye se inshallah do të martohen në xhenetin e Allahut azza wa jall, edhe do të jeni të lumtur me bashkëshortet e juaja në xhenetin e Allahut azza wa jall. Gjithashtu ju bëjmë selam atyne të cilët ndoshta Allahu azza wa jall i ka sprovue, edhe nuk kanë pasardhës dhe nuk kanë fëmijë në këtë dynjë, edhe ndoshta tjerit i lakmojnë për arsye se tjerit posedojnë fëmijë, e ata janë sprovuar në këtë dynjë që edhe nuk kanë fëmijë, ata inshallah në xhenetin e Allahut azza wa jall janë të vetmit që do të kenë fëmijët e tyre në xhenetin e Allahut azza wa jall. Për këtë arsye mos u mërzit
se ndoshta sot po lakmojsh, ama ka marrë një ditë dikush ka me të lakmu e ty në gjennetin e Allahut azza wa jall. Allah do ta mundsoje, nëse bëjsh sabër për Allah, edhe nëse knaqesh, edhe pajtohesh me kaderin e Allahut, pse Allah s'ka dhënë fëmijën këtë dynjë, Allah inshallah këtë sabrin që e bën ka me ta kompenzue, edhe ka me ta mundësue që ti me posedue fëmijën gjennetin e Allahut azza wa jall. Për këtë arsye mos u mërzit, nëse je me Allahun, asnjëherë mos u mërzit në jetën tënde, sa Allah nuk i bën zullum askujt. Allah në ka quen këtë dynjë, dikon të sprovon me evlat, e dikon të sprovon duke mos i dhanë evlat, dikon të sprovon me pasuni, e dikon të sprovon me fukarallëk e kështu me radhë. Dynja jo është dynja sprovës, po nëse bësh sabër lidh i drejt, edhe bësh ashtu siç don Allah, dije se inshallah asgjë mongi s'ka me të mit, edhe kanë me të pague gjitha sprovat që të kanë godit në këtë dynjë. Gjithashtu, sa i përket banorëve të xhenetit, gjithashtu sa i përket banorëve të xhenetit, ju bëjmë selam atyre të cilët thënë se ata pasanika që janë këtë dynjë, posedojnë shumë mirësi. Na i pyesim ata dhe i thënë, ata pasanikat, a ju bjerë gjatë natës edhe ditës, ka 2-3 herë me shkue në vendet ku kryen nevojat, domethënë, pra nuk është, edhe nëse është presidenti i shtetit, edhe nëse është presidenti i shtetit më të fortë, Allah ka desh mja bo me dije se je kush je, ama ti je i dobët, edhe ti nuk mush mu kanë i përkryet në këtë dynja, i përkryet është ai cili Allah mundën me bat përkryet në gjennetin Allah të azza wa jall. Transmeton Imam Muslimi nga Ebu Hurajra, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha banorët e gjennetit, tha banorët e gjennetit kur të hinë gjennetin Allah të azza wa jall, tha ata, tha nuk urinojnë, tha nuk kanë nevojë me urinue, tha banorët e gjennetit nuk kryjnë nevoja, tha banorët e gjennetit, më falni shprehje, tha nuk i fryjnë hundet e tyne, tha banorët e gjennetit, tha nuk pështyjnë gjennetin e Allahut azza wa jall, nuk kanë nevojë me bënë gjë të tillë, tha banorët e gjennetit, tha kranat e tyne do t'i kenë prej arit, tha banorët e gjennetit, tha kur djersitën gjennetin e Allahut, tha nuk do t'ju vjene era derisa tyne, tha po dersët e tyne, tha do të shndrohen në erën e parfimit, në erën e miskut, pra dhe më thonë, do të knaqen. Gjithashtu, banorët e gjennetit, nevojat që kanë nevojë mi bo, ato tha do të shndrohen, tha në ders, tha do të shndrohen ato dersët në erën e miskut. Gjithashtu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha se ata do të kenë, dhe më thonë, bashkëshorte që si që ka përshkrujt Allah dhe pejgamberi sallallahu tha dhe do të jenë, tha me sym dha. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i përshkruan banorët e gjennetit, sa ata dhe me thonë janë të përkryet në gjennetin e Allahut azza wa jall. Gjithashtu, sa i përket banorëve të gjennetit, që do të hinë gjennetin e Allahut azza wa jall, transmeton Imam Tabarani në Mu'jamul Awsat, edhe transmeton Imam Bayhaqi në Shu'bul Iman, nga Jabir ibn Abdullah i thot, ka thënë pejgamberi sallallahu, thot Jabir ibn Abdullah, tha e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë thënë, ja Rasulullah, e jena mune ehlul gjenne, tha banorët e gjennetit a kanë me fjetë në gjennetin e Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha gjumi është vëllai i vdekjes, gjumi tha është vëllai i vdekjes, tha e në gjennet tha nuk ka gjumë, në gjennetin e Allahut tha s'ka gjumë, edhe në gjennet s'ke me pas nevoj për gjumë, për arsye se në gjennetin e Allahut s'ka lodhje, ti nuk lodhësh në gjennetin e Allahut, pse robi flan këtë dynja, për arsye sa i lodhët gjatë ditës, edhe ka nevoj me fjet, edhe me marë fuqi, edhe me pas nesër fuqi, e në gjennetin e Allahut, ti nuk lodhësh, për aton nuk kije nevoj për gjumë, edhe gjithashtu gjumi është dëmëton vllai i vdekjes, i përngjan vdekjes, anë gjennet kemi të regu edhe në darset e kaluam, se ku të hinë banorët e gjennetin në gjennet, dhe banorët e gjennamin në gjennem, tha vjen, tha vdekja në formën e njerit, edhe ju thot banorëve të gjennetit, o ju banorët e gjennetit, tha ju i një gjallë dhe në gjennetin e Allahut për gjithmonë s'ka vdekje për ju, edhe o ju banorët e gjennamit, jini për gjithmonë gjennem, edhe s'ka vdekje për ju, pra në gjennetin e Allahut nuk ka gjumë,
gjithashtu kjo është një mirësi e madhe, për arsye se në këtë dynja, sado që i pasur që t'jesh, ti prap kje mu lodh edhe kje me pas nevoj për me fjet, a kjo nuk do t'jetë në gjennetin e Allahut azza wa jall. Gjithashtu sa i përket gjennetit e Allahut, ka shumë që ka me fol, po do të mundona me shkurtue, sa i përket gjennetit e Allahut. Në gjennetin e Allahut ka shumë shkallë të larta, pra në gjennetin e Allahut njerëzit nuk do t'janë gjithë me një pozit, mirë po varësisht prej veprave tyne që i kanë bën dynja, do t'i kenë pozitat të Allahu azza wa jall. Transmeton Imam Buhariu nga Abu Huraira, ka thënë pejgamberi sa Allahu azza wa jall në xhennet i ka përgatit, Allahu e ka bën xhennetin 100 shkallë. Tha Allahu e ka bën xhennetin 100 shkallë. E ka përgatit këto për luftëtarët luftë në rrugën e Allahut azza wa jall. Për ata tha pejgamberi tha kur ti lut në Allahut, tha kur ti lut në Allahut më u dhon xhennetin, tha lyp në Firdausin. Tha për arsye, tha sa ajo është xhenneti më i lartë. Tha për arsye, se xhennetul Firdausi, tha xhenneti më i lartë. Tha mbi ta, tha është arshi i Allahut azza wa jall. Tha edhe nga ky xhennet, tha burojnë lumejt e xhennetit. Pra kështu pejgamberi na mëson se si të lutemi Allahut azza wa jall, edhe cilin xhennet ja kërkojmë Allahut azza wa jall. Gjithashtu, sa i përket xhennetit dhe banorëve të xhennetit, petkat e banorëve të xhennetit do të janë prej mendafshi i veçantë, që vetëm Allahu e din çfarë mendafshi. Tha Allahu në Kur'anin e Kerim, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tha Allahu azza wa jall, tha vërtet Allahu azza wa jall do t'i fute besimtarët, ata që kanë bërë vepra të mira në xhennetin, nën të cilët në rrjedhin lumejt. Tha Allahu azza wa jall, yuhalluna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Tha Allahu, do t'ja mundsoje banorëve të xhennetit që të veshin petka me ndafshi, edhe do të veshin bylyzyk dhe perla në xhennetin e Allahut azza wa jall. Sa i përket anëve të xhennetit, Allahu na tregon Kur'ani i Kerim dhe na thot: "Wa yutafu alehim bisihafin min dhahabin wa akwab." Tha Allahu azza wa jall, tha anët e banorëve të xhennetit që do të kenë xhennetin e Allahut, tha do t'ju sillen shërbëtorët banorëve të xhennetit, tha me tabaka, tha prej arit, tha dhe me gota prej arit. Kështu banorët e xhennetit do të shërbejnë xhennetin e Allahut. Gjithashtu Allah me një ajet tjetër thot: "Wa yutafu alehim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin qawarira." Tha Allahu azza wa jall, tha do t'ju sillen shërbëtorët banorëve të xhennetit, tha me gota të argjendit, tha dhe me kupa të kristalit. Pra kështu Allahu azza wa jall na i përshkruan anët e xhennetit edhe gotat e xhennetit. Sa i përket kësaj, se banorët e xhennetit në xhennetin e Allahut do të shërbejnë me gota prej arit edhe gota prej argjendit. Domethënë, ata do të shijojnë këto të mira në xhennetin e Allahut, ndërsa në këtë dynjë e kemi të ndaluar që t'i përdorim anët e arit. Këtë dynjë e kemi të ndaluar që t'i përdorim anët e arit. Transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha mos vishni teshat e mendafshit, mos vishni teshat me ndafshit, edhe gjithashtu tha mos pini tha me anë prej arit dhe argjendit, tha për arsye se teshat e mendafshit në këtë dynjë edhe anët prej arit dhe argjendit në këtë dynjë, tha i përdorin pa besimtarët, pra për ata do t'jenë këtë dynjë, e ato për ne do t'jenë xhennetin e Allahut azza wa jall. Pra kështu Allah dhe pejgamberi na përshkruajnë xhennetin, na përshkruajnë mirësi që Allah i ka përgatitur për besimtarët. E lutem Allahun azza wa jall me emrat e tij të bukur edhe cilësitë e tij të mira që të na shpërbleje me mirësitë e tij në xhennetin e Allahut azza wa jall, edhe të na mundsojë që edhe ne të shijojmë të mirat e tij që i ka përgatitur Allahu azza wa jall për besimtarët në xhennetin e tij. Ma bëni Allah për zgjatje, e sante e zgjata ma shumë, edhe ka shumë që ka me folë për xhennetin e Allahut. Mirë, po nëse është kader, dhe njëherë do të flasim inshallah edhe ma shumë lidhje me se çka ka përgatitur Allahu azza wa jall për besimtarët në xhennetin e tij. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant
अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।